Pra nga njëra anë kemi një opozitë që është aktive, ka një mbështetje aq sa e kanë publikën, nuk e di tani të them në çfarë përmasa është se ne nuk e kemi testuar akoma, zyrat lokale do të jenë testi parë. Dhe nga ana tjetër kemi një PD që konsiderohet zyrtare që s'ka asnjë impakt në bazë. Pra i ka shumë të limituar edhe atë impakt që ka. Është zoti Ali Beja, e kuptoj. Po patjetër, sepse është një strukturë dhe midis tyre kemi edhe një strukturë tretë me deputet që janë si elektronat lirë, në kuptimin që nuk janë as me njërin as me tjetrin, mundohen të mbajnë distancë si nga njëri nga tjetri, për të mos thënë një fjalë më të keqe që mundohen të bëjnë pazar, të marrin pazarin më të mirë nga njëra anë apo nga një anë tjetër, se do ishte banale ta çojnë këtë pikë, por edhe kështu ndodh. Të lëkundur dhe të pavendosur. Aspekt, në këtë aspekt ne kemi një mungesë plot në raport me opozitën. Pra ti shkon në parlament dhe thot opozita është kjo që bëri sot nga Libeja, Libeja nuk ka ndonjë mbështetje në bazë, mbështetjen bazë ka kjo pala tjetër. Këtë palën tjetër nuk e njeh as parlamenti, as ndërkombëtarët dhe në të gjithë këtë po e quaj fjalë kryq dhe unë prandaj e quaj tash si një si një problem matematikor, pra si një lloj problemi matematikor, në të gjithë këtë këndvështrim, ajo që humbësh opozita. Pra ti ke një majorancë që rrie garantuar, jo sepse po qeveris mirë, por rrie garantuar sepse ka një problem madh tek opozita dhe një skepticizëm ndërkombëtarëve ndaj opozitës.